Таким се виждам, че компания, аз преди да ми се още стоя, и още мия, но подобно упомена ти едно доста предполагам компания да не виждам. Ndaj që ato neshë misori ishin e kuar dinë eksperimente, si që thamë dhe më parë, dhe ishin fyra të rejën e ekipin kombëtar, që mundën bëjnë më të mirë nda ato, dhe nështë rezultatet ishin ato që nuk në favorizuin në ato neshë misore. Tani jo neshët zyrtare dhe në që trajneri ka bërë zgjedhje tjera dhe në që lojtarët me më eksperiencë janë bërë pjesë e kombëtarës, si që dhe kanë qënë me përpara, por mungun në ato dy neshë misore. Ekipi është mirë, kemi vazhdu stërvitjen, jemi grupë që njohim mirë lojën e njëri tjetrit, pasi kemi pas shumë ndeshje edhe përpara që kemi luajtur bashkë dhe them që jemi gati për këto dy ndeshje. Ndryshimi do të jetë në vetëm aspektin lojtar, apo do të ketë edhe ndryshim në lojë kombëtare? Ekipi kombëtar ka bërë lojra të mira përpara dhe nuk duhet ta xhikojmë ekipin kombëtar në bazë të aty në dy ndeshje miqësore që kishim. Është momenti që ndoshta të shohim fytyrën e vërtetë e ekipit kombëtar dhe prova më afërt janë këto dy ndeshje miqësore, këto dy ndeshje zyrtare që kemi. Si ndjesni me ekipin, cila formatën fizike në aspekt e realizativ se ka një dhe teshe madhe në këtë ndeshje në sulë, në njokshme? Ndje mirë, kemi fillu kampionatin, kemi lujmë 5-6 ndeshje kampionat në Rusi dhe kam lujt një pjesë mirë tyre, ndje mirë dhe gati për dhenë me të mirë në këtë ndeshje. Mendoj dhe shpresoj që t'jem, do të thonë, pjesë e formacioni dhe normalisht që pesh gjithë kemi në ekipin kombëtar dhe kushdo që do luaj, do japë më të mirë në të ndeshje. Ekipë, është një rivalitet më i paket në të grumbullim për vidi që jeni vetëm 3 muaj? Rivaliteti ka qenë gjithmonë i lartë dhe mbetet i lartë, pasi jemi, do shta, lojtarët më të mirë dhe më në formë shqiptarë, momentalisht jemi pjesë e ekipit kombëtar dhe rivaliteti mbetet dhe do jetë gjithmonë i lartë në ekipin kombëtar. Mbetet për të parë në fushë, pastaj zgjedhjet e teknike të trajnerit se kush do përfaqësoj, domethënë do nis këto ndeshje titullar, por secili nga ne do bëjmë më të mirën dhe që dalim me sukses në këto ndeshje, si ai në aspektin personal kushdo që do luajë dhe për ekipin. Si skuqtohet. Do të thotë se kam një shikoj sulmues, do kemi dy skuadran majnë. Dy sulmues u bën kohë ashtu që nuk i shohim të luajmë bashkë në ekipin kombëtar. Dhe pse jo këtë ndeshje? Në që dhe përsori ka thonë këto fjallë, pse jo? Në aspekt të atik, për 7 të gjimë bërë, mësën të këtë në dyretarës në duke sigurë. Të dyme me 7 të asit të artë, në është ta nuk pa është në dyretarës të gjimë. Po gjithsesi në qose varet e nga loja që do zgjedhim, qose do jetë një loj që do luj me krah, në është ta me krah, sepse jo, të kesh dy pika referimin në zonë, dy lojtar shtatë lartë, gjithmonë do jetë mirë për ekipin. Edhe një shkatë jetë, a njerë të rejtë dhe ka pindin e plot që do dalim në parë, ka të pindin në grupë? Ne shetë me Izraelin kemi pa, pasi jo larë kemi pas për balin me Izraelin dhe në në që nuk i bje Izraelit flasë ma që siguri, pasi ka pa dhe forcen Shqipëris dhe në Izrael. Që gjithë do luftojmë, si Izraeli, si ne, në shëtë dhe Skotësia, kanë bindjen e tyre që do synojnë vendin e parë, pas ta imbetet për të pa në ndeshjese, kush do meritoj. Nëse të ishe titular, qëfar në do preferoj me hakime në zonë për të gjithë rado për tibit, me kokësër, vertikalizime, adik të të gjithë në Skotësinë dhe pak në e vështirë për të brata kullat me kokë? Si dhe prekërë e të gjenim shokët e mesin të djani? Kemi në rratë parë në Izraelin dhe si që bala mënohet i përshtatet ekipit dhe ekipi normalisht mënohet i përshtatet balës, por mënoj që unë është më rëndësishme të përshtatet me ekipin pasi kam dhe 10 litar tjerë dhe nuk luaj vetëm dhe me thonë. është më rëndësishme që të harmonizohemi mirë dhe golin do e gjemë njërën dhe golin për të shënuar. Sa kemë të jenë ekip që nuk Përveç aspektit personal, dhe me thonë mjësis që kam me të dy, si me Roshin dhe Sadikun, e dim kontributin e tyre, e ekipin kombëtar dhe mungesa tyre ndihet, por mbetet ju rojë shërim shpet dhe këthejnë akoma me të fort. Ledjan, realitet e një këtimi të këpeskara, pëse kanë dikuar të këty, dhe sërë pozitivisht? Po,
Dëshira ime ishte që në fillim që të kthesh atje se atje kam qenë gjithmonë mirë. Edhe dëshira e parë, nuk kam dëgjuar oferta tjera. Sa më erdhi oferta në klubi, nuk u mendova dy herë, vajta direkt. Po, vështirësitë e Beneventos gjithë kanë ndikuar tek ty në paraqitje? Se zë, në fillim lozja, kisha dhe raportet mira, kam qenë mirë në Beneveto. Pasaj në janari, kur duja të ikja, pata ca probleme dhe aty, pasaj pata edhe probleme fizike, që s'kam lozur shumë. Tani si e shikon të rikëthim të një kujtoj, qëfar të bëtë të bëjmë një që të përsisim atë ndeshe në Izrael, ndoshta dhe atë goli, që shënuam aty? Tashi rikëthim, jam shumë i kënaqur që jam rikëthyër, po tashi kemi ndeshe shumë e vështirë, nuk do jetë si e ndeshe në Izrael, do jetë me vështirë, sa ta do lozim besu më shumë në mbrojtje, dhe ne duhet të kërkojmë të lozim më shumë në sulëm. Ja, nga Izraeli, tuat tek Izraeli, tani me sinqeri dhe të pjotë, si kush është kontarë me fortë? Kontarë atër është Petra Mezaga, apo Kësupat e Isu? Nuk e di akoma se s'kam bërë dhe stërvitje. Besoj se ka shumë quna të rinjë, që janë të fort. Edhe ata që kemi qenë më para, kemi qenë ekipi fort. Ashtë duhet parë, si jemi ata që ishim një vit para, duhet të kemi edhe qikë pacientës. Edhe këtë rinovimi, pak në rinovimi i presa dhe në këndash, për mëndu ka pasur e ndryshime të takimet njësore. Ti personi ishte shumë dakord me këtë ndryshimet në këndarë dhe në të letarë, të tasë me mosh pak më planë që mos jenë pjesë. Dhe gjithë se personi ishte vedhëm të rrëti i vjeshme përsi e në. Besoj se nuk duhet të shikojë se mosha në rrath të parë, duhet të shikojnë kualitetet dhe forma në moment. Pasaj ka ko për djemë të rinjë, ka ko. Pro gja e më rëndësishme të shikosh momentin, si janë të në këtë moment. Vetëm sa të kam munguar këndarë, kujtojmë që nuk jetë pjesë e kujgjezime që nga i karton një kush në Turqi në dorën e shkuar. Më ka munguar shumë, po në basë kartonit të kuqë nuk erda se isha me karton të kuqë atë misorin tjetër. Pasaj u dëmtova, bërë edhe operacion të kavija dhe pasaj s'kam patur më kohë. Ta shi janë këthyrë, kam pak. Kam betur aty në deshe më mirë shqipëris të patur në këto misore, ajo me Turqina e fitore atje. Po, isha lama se të premë të nësh më mirë akoma. Që do të thotë që i duhet prapë ledjani shqipëris? Jo, si duhet ledjani, duhet të gjithë. Po, mund të zbulosh diqka, qëfar të ka kërkuar, ndoshtë të ka kërkuar diqka Panucci, qëfar mund të japë Ledjani mes fushës së Shqipërisë dyshe, sepse loja është dhe individualitete? Akoma nuk kemi folur dhe si jemi stërvitur akoma, se di e erdhëm e s'kemi bërë stërviti akoma. Po, qëfar mendojnë që mund të japësh dyshe mes fushës së Shqipërisë akoma? Nuk se mund... Unë nuk besoj të një lojtaru, se të besoj gjithmonë se kjo ekipi komptarës gjithmonë në rrath të parë është grupi, se është grupi që ka bërë diferencën këtu, nuk është një lojtarë, se nuk kemi lojtarë përshëmu si Messi e Ronaldo, gjithmonë kjo përvaret nga grupi. Në qemi të këtësimi, bësën që kjo komptarë është atë që të nërë, ka cilësi për shkurë, a do të shofëm? Po, ka. Më vjen gjuna që nuk janë dy lojtarë si Thabala, si Odi dhe Armando, që janë shumë të rëndësishëm për ne. Ka mundësi dhe t'i zëvëndësoj kontarë të lojtarë, pjasë edhe personisht për mënyrën se si luan edhe individualisht. Kemi ne stolë për të zëvëndësuar së ti? Nuk flasë më shumë për në fushë, flasë më shumë për aspektin personali njërëve që janë shumë të rëndësishëm. Pasaj në fushë, nuk jam të rajne që të them janë të rëndësishëm, po them si të mos në aspektin mental shu të grupit. Pëstare, ka mundësit në gjithët? Nuk e dila, ta shi mendojm për Izraelin. Ok, për të po. Nëse do kemi në i gotë të dënimi nga 20 metra atë në të zonat, a marsh për sigur, a prendon dhe të kohë? Në ratë parë që i kojmë loza pos losë, pasaj ato janë gjira që zhjithë në fushë.